mund të njihet mbar komunitet ndërkombëtar në këtë farës të shëmtur zgjedhore që ka për aktor kryesor Edi Ramën, një person të inkriminuar kokë e këmbë, i cili ka të merë dhe ferë largimin nga pushteti për shkak të aferave të tij, mega aferave të tij korruptive, kombëtare dhe ndërkombëtare, për shkak të mega aferave korruptive të djegësve, të portit të Durrësit, të parkut kombëtar të Butrintit, për shkak të mega aferave të tij korruptive familjare, pasurimit në mënyrë të përbindshme të anëtarëve të familjes së tij, për shkak të rekrutimit, të korruptimit, më falni, të korruptimit që ky ka bërë shefit të kundër zbulimit të agjensisë më transishme të zbulimit në botë FBI-t, McGonigal. Dhe si që keni marrë vesh, si që keni marrë vesh, afera e ti e angazhimit të McGonigal në hetimin e opozitës shqiptare dhe shkatrimin e saj në kohën kur ishte në pushtet dhe kundër çdo lloj tagri ligjor, del tani e mpleksur dhe me aferën ruse deri paska. Vetë kuptohet po bëhen përpjekjet jashtëzakonshme nga George Soros, Alexander Soros e të tjerë për ta shpëtuar nga kjo aferë. Alexander Soros e shpall atë vlla dhe yll të stabilitetit, vetëm e vetëm që të mund të lehtësoj pozicionin e tij para drejtësisë së Shteteve të Bashkuara, por dhe drejtësisë në Shqipëri në kohën e duhur. Në fakt, këto përpjekje do të dështojnë. Edi Rama ka krye, është hetim të hapur kriminal për krimet e shëmtuara që ka krye, por shtoj se krimi më i madh i jetës tij është shkatrimi i procesit zgjedhor. Është shkatrimi i procesit zgjedhor. Sot ai është më rrezikshëm se kur. Sot ai përdor postën e kryeministrit për të fryf urve të konfliktit në rajon. Ai ishte i pari që vendosi sanksionet ndaj Kosovës dhe këtë e bëri për lëkurën e tij, sepse pritet Korriku është përvluës për këtë dhe më shumë tetori. Procesi McGonigal dhe njerë theksoj, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të Alexander Soros për ta paraqitur si yll stabiliteti, do t'i dëshmoj botës se Edi Rama është një aventurier, pas një parimi, njëri i shplarë që për hirtë pushtetit ti dhe për të rekrutuar opozitën, është i aftë të bëjë gjithë shka të thyej çdo parimi.